Parashikimi i frikshëm nga Nostradamus, një luftë e tretë botërore dhe një tërmet katastrofik. Lufta e tretë botërore, një tërmet katastrofik dhe një antikrist i tretë mund të jetë rezervuar për tokën, nëse duhet besojmë astrologun francez të shekullit të 16 dhe orakullin Nostradamus, parashikimet e të cilit më parë janë kredituar me parashikimin e sulmit të 11 shtatorit dhe Adolf Hitlerit. Nostradam, emri të cilit shpesh latinizohej si Nostradamus, ishte i njohur për librin e tij në vitin 1555. Ishte i njohur për librin e tij në vitin 1955, Les Profetie, për të cilin ai, në të cilin ai ndau një total prej 942 poezish. Poezish të shkurtra që parashikonin ngjarje të ardhshme që çuan deri në vitin 3797. Një seri e re dokumentar me 8 pjesë në Discovery Explorer, disa nga profecitë e tij me ekspertë që ndajnë interpretimet e tyre novatore për të zbuluar shkatërimin që do të na shkaktohet së shpejti nga tërmetet, përmbytjet zjarri, lufta bërthamore, sëmundjet, goditjet e asteroidëve dhe më shumë. Nostradamus, i cili vdiq në vitin 1566, besohet nga shumë të ketë parashikuar sulmet e 11 shtatorit në New York, zjarrin e madh të Londrës dhe madje ngritjen e Hitlerit, midis katastrofave të tjera, por me një total prej 942 profecish në librin e tij, disa thonë se ka edhe më shumë të tjera që do të vinë, duke përfshirë një tërmet katastrofik që do të godas Kalifornin dhe lumin Mississippi të ndahen në gjysmë.